të tregoje publikisht 5 personat e fundit që ti ke folur në WhatsApp. 5 persona. Edhe unë jam tuk e përshikuj që ai nuk fshin që ja u garantoj. Tu buzi. Aha. Nusja. Oke. Ora News. Oke. Shoku jem Nipqa. Edhe Gen Fatali. Do më fenom që nga 100% i sinqert. E kalim me sukses të sfidë.